kongshëm veç parti. Kjo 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 kongshëm veç parti. Gjithje konzon, gjysi kello. Ato që mi ke thonë, premtimet ku ta ishin konë. Se ku kena met në dy, se ku kena met në dy. Meri rrug që s'moj më këthy, meri rrug që s'moj më këthy. Qatë ju kena në dy, qatë he kur t'pikon lote. E kupton se qa ke pote. E qatë her kur t'pikon lote. Ki me po që si i forte. Qatë her kur t'pikon lote. E kupton se qa kjo bote. E qatë her kur t'pikon lote. Ki me po që si i forte. Se kjo kom shkon veç për ty. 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 Kong shkom e s'për ty. Kjo kong shkom e s'për ty. Nga Kosova, e cila në fakt duket shumë premtuese dhe mua për hir të vërtetës më kujton një këngëtare franceze të fundit të viteve 80, fillimit të viteve 90, që ishte po kaq intime, po kaq sensuale në mënyrën se si këndonte, bëhet fjalë për Vanessa Paradis dhe ma kujton, ë? Apo jo? Me Zholi Taksi, ka pas sa këngë të tjera, kështu që më vjen ajo, aja ajri asaj, edhe kjo këngë ishte po kaq intime, po kaq sensuale, në këtë lloj kuptimi. Urime! Faleminderit për komplimentin. Dhe në fakt, Rina, nuk vjen vetëm sot se ka bërë një bashkëpunim me një tjetër personazh shumë interesant të skenës muzikës Kosovës, po jo vetëm Kosovës, natyrisht të skenës muzikës shqiptare të repit në përgjithësi. Është një djalë i ri i cili në fakt po ecën në shpejtësi me videoklipe të një pasnjëshme, gjithmonë e më tepër i kërkuar. Më shumë se shpejtësia e dritës. Më shumë se shpejtësia e dritës. Po e thotë vetë ai. Çu e thotë vetë ai. Dhe është Fero. Kuqur bashkë dhe keni bërë të dy një videoklip tani, apo jo? Mirë se ju gjeta. Po, pa tjetër. Mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhe, mirë se... Pero, si titullohet këtë iri? Videoklip iri, si titullohet bashkëpunimi me Rinën? S'ka konkurencë. S'ka konkurencë? Po. Është tipikisht këtë e thoni të gjithë ju reperat. Gjithë reperat, që e thonë? Po, ata tjertë e thonë në veproj. E ndjegim... Ska konkurencë dhe shikojmë ka të drejtë apo ska të drejtë. E djegëm. Jo, ska konkurencë. Ja, ka aso në papu parë me Vanessa Paradis, po ti qeket dhe agresive, dike dhe trepoke. Po, ti. Që nuk e vetëm këshu, e kjo gotë sa timide. To e komranda, to e komranda. Ate e ke brënda. Madi Albana është cilësuar si një nga... Një cilësuar si një nga referet e vetme shqiptare, femra. Mendoj që jo me vetë mja hip-hop artiste që ka bu hip-hop.
Do shta ka pas reper, ka amo hip-hop artistës, ka pas. Po, dikur e ke marrë frimzimin se duke... Ka pas, në shqiptari. Po, po, duke mos e pas frimzimin këtore të rotot. Ka pas, dhe konkurës në top 5 biles dhe shumë sukses. Ja, ja, prit radhën. Prit radhën. E, jem su, vesh thonë ti pari, po. Oke, jo, po, t'jav të regoj eksperti qështjes, t'jav të regoj qështjen. Sështë që s'ka posë reper ka femna, me dhe maherët, ka posë po femën reper profesionale në strodë, në lojë s'ka posë. A si e pas këtë punë me vetë besimi, sa besi pasë të këvetja më në fero. Po. Ashtu, hë? Qëre, muna me thënë që vetë besimi jam është me i famë shumë se shumit sa repera në nanën bërë shqiptari. Po, pritore se ka reperat e tje shumë se për vetë besimin të me din kejtë. Sa vjetë ke? Vjetë që jam 20 vjetë. 20 vjetë? 20 vjetë. Po, pritë se ka repera... E ti, Rida? 20. 18. 20 dhe 18. Ju thjeshtë bashkëpunoni për muzikë, nuk është se ka ne i gjotë tjetër? Jo, pa tjetër që jo, ne jemi vetëm kolegë. Që kur ke fillu me bo tekste, me bo vargje? Shëmi vogël. Muna me thonë prej 11 vjetë apo 12, kom fillu me bo tekste, po e kom posë edhe një, muna me thonë, një përparësi shkoku që familje em kanë ngu gjithë muzikë hip-hop. A gjithë kanë digjumë hip-hop në shpi? Gjithë, babi, mami, gjithë kanë ngu. Kënë nga hip-hop i thëtë, nduke të pakon? Po, po, ketë dvjetret, abden, unë jëmë rritë dhe me thonë që të frymë. Prej fëminisë, unë e kam fatën një vjetë me ndëgju se beshë. Mirë, gjithë shpikë shumë flisti me njënë i tjetëri me? Jo, unë e flasë vetë, unë e flasë vetë. Se, jo, me që keni digju gjithë muzikë, mu më duke cikur gjithë boni. Jo, po, unë e qikë që jam për qikë personalitet. Besimin ta ka eduku dhe shpia, apo... Jo, në... Këtë vetë besimin që është mi famë shumë se gjithë reperat e tjerë. Vetë besimin mund është me kriju vetë, edhe arsyja pse kom kriju vetë besimin është se... Gjatë kohës kërë jëmë konë të rritë, gjithmonë njerës dhjënë mënu me mi ullë vlerat e mija. Unë kom përnu, mi shfosë vlerat e mija me posë, për shembol, një përkroje prej njerësve. Qa nuk jam ushte menjen të ty? Ko mordë shumë shpejt, nuk e kam priqi që ka të shpejt vje dhe një sen që vjen shpejt nuk mund është diqysh me pranu, abden... Qysherë që ka shpejt? Ku ishe pse, hor? Po dhe, mendoj. Po mirë, ti e marrë me muzikë që 7 vjeqë? Unë jo marrë me muzikë shumë, prej i ri, shumë i vogël, po... Nuk është shumë shpejt nga 12 në 20? Që një vjetë gjys, jëmë të mirë profesionalisht, kështu me label. Po, muna me thonë që 10 vjetë, po, mirëna me muzikë, shtë shkruj tekste, bëj via me një dike. Se shiko, e di që amë bo për shtypje, do më dhënë, unë nuk është se kam digju gjithë jetën ti me hip-hop, kam digju gjona tjera, po, ajsa kam digju dhe hip-hop. Më bo për shtypje që dëgjithë që janë, që meren me hip-hop, dëgjithë hip-hopistat, do më dhënë, e kanë këtë pjesën e, do më dëgjithë dun me tregu që unë jam i miri, a i tjetëri zbo, unë të atregoj se ku shje, vlerat i ka mundi. Gjithmonë është kjo mburja. Unë jam i pari, është një loj gare këshu duele me fjalë me njën i tjetrin që unë jam i mirë se ty. Ti zbo, unë boj. Po, amo, tash unë e kur thëmë njëm i pari, suksesi edhe full vetë, apëtën. Unë e muna heqë mësë me thonë njëm i pari edhe vetë full suksesi që unë njëm i pari, apëtën që ishë. Po mirë, po këshu. Po du me thonë tjertë fullin, po këshka me po. Hinë Instagram ty në si ashe një koncert, si ashe një asen, si ashe një kësen, apëtën që ishë. Po pëse, Geto Arselimi për shumbull, është shumë i sukses shumë, ka bërë dhe këngë, unë jam më i madhin vend, ti kena i gjë kundër ti. Jo, mërë, respekt për këtë gjizit. Atëhere, ka dhe shumë të tjerë, dy po dyshi, edhe shumë të tjerë të cilat janë të respektuar dhe kanë karierë të tjera. Respekt për këtë repera, bo. MC Kresha. MC Kresha, është reper shumë cilësar. Ka shumë që... Po, këtë janë të mirë, bo. Atëhere, nuk ka më të mirë sa ti. Amo, ta shëkua jam, bro. Ka qenë kua kejtë, abdën qysh. Nesra vjenë kua dikujna tjetër. Po mësë është një kënjë menagjim shumë i mirë i labelit ku ti e. Pa tjetër që është, po, këto e ki me vend, abdën qysh, po, pa e posën talentin të emë dhe zonin edhe do me thonë dikojnë këto sene. Unë e kom një label, muna me thonë që labelin matë mirë e kom në Shqiptari, abdën qysh. Po, labelin ma i mirë Shqiptari e zgjedh artistin ma të mirë Shqiptari, apo kuptan, se s'monët, apo dhe qysh. Ata të zgjodhën ty? Kate Rotull, shkaj. Fero, ata të zgjodhën ty, apo ti zgjodhë ata? Po, une, më kam prezentu,
Mu te labeli do djem kam prezentu te labeli on record. Ka qenë në tetor të 2017. Sa artist jeni aty te labeli? Sa jeni që... 300 bytje mi ka ba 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 ba. Ai pse me zit kemi prandaj. Pa tjetër vllaç. Por mos ka prezantuan shokët. Ja, do të ishin natyrin, mos u zit. Po, më prezantuan edhe kur më prezantuan, unë ju kam tregu edhe na për intervista tjera, në qëfë si ju ka rome po, në qëfë si ju ka rome po, që muzikën e kom pas veç hobi edhe kom bo veç për qef. Nuk kom pas diçka kështu, më bëdim me menu, po, masi më ka ardhë mundësia, për shembol, me prezentu të një label shumë i mirë në Shqiptari, une vetën të emë, kom shku me gjithë qef edhe ja kom kalzu do projekte që ja i kom ponu kështu gjatë kohës, se unë jom kom basketbolist, abdim, si jom mirë me muzikë edhe shumë. Dështovem basketbol edhe ju futu muzikës. Se s'ka lek basketboli? Jo, po dhe që është të mirë e ki. Po fiton lek, po mori me shërbizit. Jo, po mirë sot e ke. Vlaqo, unë kështu e s'pje ku temën, apo pëtës. Mas si ta kryu temën, muna me fulle dhe për basketbol. Po tani, se duhet esin pak me rritme më të shpejtë, se... Po ta na po mu temën, shak e shtu fulle. A e se që një rriti për balon gjitha. Pa ta pysin dhe pak gocën? Rina, po si është ferro të tek labeli? Si le të mira, është një streca? Mu ferën pëlqen pasi që edhe është, si që është në studio, me shoqni edhe me kolegë, është edhe një intervista. Nisan që edhe në kësha pos që me pos, po ferë është ekstremi drejt edhe është shumë vetë vetja. Ti në kohë je më e vogla e labelit? Po. Po të rajtojnë dhe më mirë, besojtë, përjnë dhe projekte më të bukra muzikore. Jo, së është për ata për krejt kujdesen e labelit, shumë mirë edhe, jo, si veqojmë kështët. Ti pare se të futesh të në label, ku ke e qënë? Ke së duar shkollë muzike, apo ke marrë pjesë diku? Për ata që se dinë, unë jam kohën edhe në shkollë të muzikës. Kam qenë edhe pjesë e korit, jam kohën alto. Korit pjesë. Korit fesë kryshterë? Në kish? Jo, korit shkollës. Korit shkollës, oke. Po kemi marrë pjesë në për shumë kisha. Të më dhoja, për shembull, Basilika di San Marco, është qëra që për më kujtohet për momentin. Që keni marrë pjesë atje dhe keni ku, në Itali? Po, kam marrë pjesë atje. Qëpa ka përcimi, a? Po të sënë, nuk të përqeva i regullin? Klasik, rap, hip-hop, kështut, R&B, këti kom përcive që... Po qëfar nuk të përqenë dhe të kisha për shumë të kori, nuk të përqenë dhe ajo standartja, tradicionali, apo? Unë e kom përqy shumë atë drejtem ku jam kornë, amë ato jam kornë veç momentet shkollës. Kom kalu shumë mirë edhe eksperiencen që e kom fitu atë, më kanë dimu shumë edhe tash. A ma më në një këngë të kishës të korit, vesh? Për momentin, a? 20 sekonda, nëse ti mund në bashkë mund. Basit kujtojt më vonë? Ndo shtë në kujtojt më vonë. Ndërko? Tani është emocionuar. Po, aty të labeli, ky silet më mirë me ty, apo të gjithë silen? Do në ti me këtë shkonë më shumë u abedi, me... Feron, apo... Me gjithë më shkonë më abeti, me krejt e kemi mirë, krejt punojnë për njëni tjetërin, për vetën. Ju ka thënë menagjeri, juve cilin i mirë, se juve mund përlaheni. Normalisht edhe menagjeri është aj që na drejton. Alban, Fero ka një qasje shumë interesante për femrat, Albana. Për shumë femrat që kanë Instagram, a i nuk i qasë fare në jetën e ti personale. Pse nuk i do femrat që kanë Instagram, për me i pas të dashure ose partnere? Falë edhe njerë dhe shko. Pse femrat që kanë Instagram dhe Facebook nuk i do që ti kesh të dashur? Jo, mëri du, kush ka thonë që si du? Jo, ti kesh të dashur, a? A? Të takom një dashur për vete, po. Ajo është kuptot, ajo është femën personale, vlo. Femën tëndët, ti mërësh me bosh ka dush me femën tëndët. Jo, a pyetja është, a jeti fanatik për të dashurën tënde? A do t'alejoje të dashurën tënde të kishte Instagram, logarinë e Instagram? Po, i më borët. Do më dhëzë një, ha? Mu kom për shemëll një femën e bukur, si ti. Ja kisha qëllë edhe një tjetër. Falco për të ndjekur qarë përna jo? Po. Qa po kërë tani që e dashur e jo dhe nuk është ka që bukur sa Albana dhe për këtë arsye si ka në Instagram? Jo, s'kam dashur e në Allah. A, nuk e? S'kam dashur. Si, po pse? Po s'kam dashur unës. 20 vjesht pa të dashur? Unë jam djallë adventurist, jam djallë që, hapden, kaloj mirë gjithë ka. Nduke se ke frik nga dashuria. Ke frik nga dashuria. Jo, nuk kam frik nga dashuria, po une muna me të... Kam qenë dashuri, nuk e moj. Kam qenë dashuri, muna me thonë ma shumë së një 3-4 herë. Po, nuk... Dicysh e hupi shumë kohën, vla qka, po këptan. E humbi kohën? E humbi kohën me dashuria, po këptan. Në është kohë e humbi për dashuria, në këtë kuptim. Në këtë mosh? Po, po du me thonë që... Okej, une muna me bo një femër të lumëtër, po... Kur shkamimi kry mu obligimet, përshem, unë duna me mojt vetën, duna vëdën qysh,
do na mikshyr do sa na tjetë e se s'pak më ndryshë. Po, merë bashkë me të dashon, na e të zhjithë robat. E, kur t'i bojën e, kur t'buna multimilioner, ta na e zgjellë. Hajde, zemë, to, a përde qysh? A mo, njerë jëm, i kam do farë, a përde, menime tjerat mi jëm, shtë që... Jerë për jerë do me bredh lullem lullë. Po, dhe se, mu konë me një femë, unë s'mu na mu bo milioner e vlo, se do na me ngo masajnë. Ku ka gjëmë të bugrë se sa dashuria? Ha? Ku ka gjëmë të bugrë se sa dashuria? Jo, s'ka gjë më të bukur se dashuria, edhe unë vetë e di. Po legët janë më të ëmbla. Po bën sakrificë për pikë, po pra. Po bën sakrificë për artin tani. Dgjo, Fero, edhe dgjo, se ke, domthon, sa këngë janë publikuar deri tani tuat? Sa janë bër? Një dy muaj ti nxjerr nga një këngë apo jo? Pesë i kam solo dhe më duket i kam një 3-4 bashkë, dikon 8-9 t'i kam. 8-9 t'kam që janë publikuar. Ndërkohë që ti ke demo, sa demo ke që ke punuar dhe janë aty në sirtarë? Mëna me thonë ma shumë se 1000 demo i kam studio. 1000 demo i kam studio? Ma shumë se 1000. Në studio apo në mundjen tënde? Në studio i kam. Studio. Pra ndaj s'ka të dashur. Një pyetje kam. Jo, prit, të kjo, se kjo më intereso. Po, sa ta të regoj këto, dhe qëko se une, nashte njerës do marit mu kështë, apo kuptën që une qka foli, kur kush nuk ka arrit dikon, veçajt. Kur së në arrit, dikush veçajt. Pa talent, së në arrit, kërkon. Po du me thonë që unë i kam e, është e vërtet që i kam 1000 demo. Dikush mënët me marrë diko këto si shoku se që i kam 1000 demo. Po, unë i kam 1000 demo edhe më në mjavë të regu një fakt i risha ka ndollë në shështë një tema. U këptan, ka ndollë që një ditë, 8 motor, po unë nëllë, asë një moment, 8 motor, jëmë konture po votë, mas 8 motore, abedim për 8 motorve, një shok jam ka rotë 2-3 erë ka flejtë të qupi gjumit të nalojmë konture po votë, u këptan, 8 motor. Po, du me thonë që, abedim... Po ti qarë bënd t'i reponë gjithë kohës? Gjithë kohën. Do me thonë, po qëfar... Po këta e kam abedim... Po qëfar plasin kryesisht tekstet e tua, janë tekstet... Okej, ne digjum këtoj që nuk ka konkurencë, ku di unë se qëfar... Tekste për dashurin, apo tekste këtë unë për mjerimin, apo tekste për qëfar flasë? Për luftën me së të duha. Flasë ma shumë për vetën time. Po ti e 20 vjetë, qa mund të thua është ti ma shumë për vetën tënde? Qa ke ka shumë gjëra për të reguar? Po, unë e kam shumë gjëra për të reguar. Unë e jam gjithë ka. Mu më bjenë për shembul, një ditë me posë lirë për komplet jo vëzisht një ditë në ashtë Po du me thonë, nashte jo, okej, se cilë nashte dikosho të punu, po muna me thonë që shumica nuk jënë ma shumë të angazhumë se ona, po këptan. Ja, angazhumë, po menon me koncerte, me... Po, me koncerte, me... Kjo të bezdis ty dhe bërnë këngë, apo qëfar, je i knashur? Jo, unë jam i knashur me jetën që e kom pak lodhja. Po atër në tekstet e tua, për qëfar flet për vetën? Po flasë për vetën, unë i tregova dhe marët, flasë për vetën. Ke folë edhe për drogën aty? Po kush je ti atëherë? Për drogën? A, kush je ti? Unë jam... Faro jam une. Oso më njëherë. Zohem. Pero... Se kjo emri jytë më bëbër shtypje. Unë e di që ju keni këto nicknamet që i shkurtoni emrat edhe kryoni. Po qa është Faro? Qa do me thëmë Faro? A? Faro, qëfar do me thënë, emri jytë, Faro, qëfar do me thënë? Faro, unë e emrin dëvërtet e kam Faronet. Faronit? Faronet. Do me thënë, Faro është shkurtime se emri temë. Do me thënë është apet emri emë. Do me thënë hekur? Hekur është, po. Kuptimi. Ti ke simbolet e hekurit? Po. Po Faronit, po nit, qa është nit? Faronit, emrë është. Do me thënë, po emri emë është, emri parë që u vu të naj njeri i mbota, po këptan? Seriozisht? Po, valoj. Do më dhënë, ti përvec e i pari në rep, ti ke dhe emrin e parë në botë. Në botë. Do më dhënë, këtë do i emrit pari në botë, Faronit. Po, në ashtë mund me post është nej Faronit, po para me e s'ka post. Në një do t'ket pasteje. Pero, sa këng ke gati për t'i lanquar tani në verë? Sa këng ke gati për t'i lanquar tani në verë? Jo demo, po këngë të mamë. Këngë, i kom dy videoklipe, ta shko me lansu një qëtë titulohet Mamasita, edhe mas Mamasita zvijem Beni Por, edhe, bëdën, e tregoj shumë thjesht. Mamasita ka pas dhe më përpara, me që Rafjala që du t'jesi pari. Ka pas Mamasita, dhe marën, po Mamasita jëmë... Po jo si Mamasita Feros. Po tani e të e kuptuam, po... Pa tjetër që bëllë! Se
E keni bërë këtu domun e shoh tek ta tek tek ata që të ndjekin te te fansat e tu domun këtë gang gang që është dhe kënga. E boni edhe kështu si e keni si kështu tani si përshëndetje këtë? Patjetër që po. Gang gang. Shumë ndonjë. E ke shkruar edhe ndonjë? Jo, çka? A e ke shkruar me aty gang gang. Po ti je shumë paqësor nga fytyra më burr. Nga portreti, nga pamja, je shumë paqësor je. Je mos mashtro. Po si se mundohesh ta kursosh shikimin, po prapë je paqësor, je kshu je. Si i omël si tip. Shumë i omël jam. A mo i omël jam, edhe është fakt që jam i omël, po edhe jam njëri për shembull i mirë, nuk jam njëri keq, apo kupton se dikush mund të më marrë si njëri të keq. Po kam qef apo den çysh më kom pak, apo den me u bë pak çu. Normal se ska rep, ska se tjetër rep i shumë çuni mirë. Do të jetë edhe pak me stres, do të jetë edhe pak që të shkel rregulla, ti shkel rregulla. Pa patjetër që po, i shkeli rregulla lloj. Çfarë shkel rregulla? Ti përshëmë shkel rregullat e qarkullimit. Ja, rregullat e qarkullimit, e keta i shkeli ka pak. Ashtu o ti apo kënaqësi. Po. Okej, mirë, u them ta mbyllim këtë pjesë me Feron edhe jo, ti nuk do këndosh Irina. Ah, po përfundova. Ti e përfundove pjesën tatë. Fero do performoj live tani. Prindje, ta marrim vesh çfarë është kjo këngë. Hajde Fero këtu. Tani, meqë, domethënë në repimin tënd teksti, okay, se është dhe dialekti, ndoshta në Kosovë të kuptojnë më mirë ose duke ne edhe duke dëgjuar ashtu. Po nëse kuptum, tani këtë apo din qysh na e thu pak. Domthonë tre vargjet e para të kësaj çare. Tre vargjet e para është një fjalë që unë e kam pas abden gjithmonë e kam përdor kështu. Edhe tash kur jam të vol me ty e përdor. Abden qysh. Po. Edhe tash mediat në Kosovë nuk e di për Shqipëri, po në Kosovë kanë marrë shumë diqysh 300 herë për thot Fero fjalën abden gjë abden qysh, tani e kam bën muzikën. Edhe kjo abden qysh është shprehje. Po di qysh mja tregu në dialektin e juve. A peden. Po, a kupton themi ne. A je vesh. Je du tu e di. Po, apo kupton. Apo kupton. A e di se si. A e di se si. Po, tjetër që po e di. Po, kupton. Kjo është. Po, kjo është. Jam të fol për veten a pet. Po, ma thuaj një strofë. Freestyle. Ma thuaj strofë. A je përgjigjen qysh? Një strofë. A peden qysh? Beç a peden qysh. Sa herë që jam she, beç jam tu e thë. A peden qysh. Sa herë që po më she, beç jam tu e thë. Jam tu e thë. Ket jam tu knaq. Okej. Okay. Kjo është kënga. Fero, a peden qysh. Kalojmë publicitet, do i themi pas pak në pjesën e fundit me një musical. Fero. Yeah. Sa herë që më shë, bitch, jam të e thy. A beden qysh, bitch, a beden qysh. I thash me pruni kur, ajo i pruni ty. A beden qysh, bitch, a beden qysh. Zdi jam ka me ta i liq pa e thy. A beden qysh, bitch, a beden qysh. Dil më një ku, bitch, që nës një ty. A beden qysh, bitch, a beden qysh. Ej, trëllë, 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 trëllë. Ma Dove në bale, drille, drille. Ej, sile, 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 sile. Ha, trupin e mirë, sile, sile. Ej, dilirin ma dirë, thërë, thërë. E s'klipi mu se moj, mëte, mëte. E nëse nuk e ki, lype, lype. Menun ma mirë, hype, hype. Njës mu besi në pinja, njës mu besi në pinja. Amo unë s'po njo, sa neq. Njës po besin na pisha, njës po besin na pisha. Amo unës po sho, sa njës. Njës po besin na pëlqoj, njës po besin na pëlqoj. Amo unës po sho, sa njës. Vesh me bon e me qo, vesh me bon e me qo. Edhe një pa qurbona kanë me t'dojnë bitch. Sa herë që më shë, bitch, jam të fë. A me të qysh, bitch, a me të qysh. I tash me pruni Ajo i pruni ty A me të qysh, bitch, a me të qysh. Si jam ka me t'na i lish pa e thy. A me të qysh, bitch, a me të qysh. Ti u mje mu, bitch, u nës një ty. A me të qysh, bitch, a me të qysh. Why you flexin' like you mean, bro? Mën me gjithu pi kilo. Kallëzëm që shdo më shty me muho. Këtë gojë, jo bukari ti e kli, jo. Shok dhe me po e ki kilo.
kilos. That's bro, my fuck three hoes. Who's up in Kizzy and I wear those. Ta mysë mitin veç për neon. Direkt mi tirone mu për virin nachot. Ta nuk shesin mal, ta veç këshyrin narkos. Se në qipi full, jëm bin Pablos. Shit, I'm exposing this zone. Yeah, e për benë që më full. Yeah, e këm qitë të vërdon. Yeah, disa petë për me mdon. Yeah, bitch, jam të dy. A me din qysh, bitch, a me din qysh. I tash me pruni kurva, jo i pruni dy. A me din qysh, bitch, a me din qysh. Si jam ka met, na i lish pa e thy. A me din qysh, bitch, a me din qysh. Ti u mje mu, bitch, unë s'njo ty. A me din qysh, bitch, a me din qysh. Falim derit shumë, kejve, kejve.